Edicionin e vazhdojmë me lajmet të tjera. 5 shtetet e Kuintit edhe sot kanë reaguar për mosmbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë më 3 prill edhe në Kosovë. Kuinti ka shprehur zhgënjim pse Kosova nuk e pranoi propozimin e tyre, siç thanë, konstruktiv. Madje 5 shtetet theksuan se një qëndrim i tillë i qeverisë së Kosovës do t'i cenoj aspiratet e saj evropiane. Por kryeministri Kurti edhe sot tha se qeveria nuk ka marrë vendim për moslejimin e zgjedhjeve serbe. A e dhe njerë theksoi se Serbia nuk ka bërë ende kërkes për organizimin e këtyre zgjedhjeve. SBA, Gjermania, Franca, Italia e Mbretëria e Bashkuar i kanë reaguar ashpër për qeverisë së Kosovës për siç thanë mos marrjen parasysh të propozimit të Kuintit për mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë. Ndërsa ne vlerësojmë gatishmërinë e Serbisë për të gjetur një zgjidhje, me zhgënjim të madhe marrin vendimin e qeverisë së Kosovës për të refuzuar një propozim konstruktiv të paraqitur nga Kuinti. Me këtë vendim, qeveria e Kosovës dështoi të demonstroi përkushtimin e saj ndaj parimit të mbrojtjes së të drejtave civile dhe politike të të gjithë qytetarëve të saj, përfshirë edhe pjesëtarët e grupeve minoritare. Një qëndrim i tillë i qeverisë së Kosovës nuk është në përputhje me vlerat dhe parimet tona dhe do të cenoj aspiratat e saj evropiane. Shtetet e Kuintit vlerësojnë se një gjë e tillë do të ishte thelpsore për të arritur progres drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse të normalizimit që përfundimisht do të zhbllokojë perspektivën e Kosovës drejt BE-s. Por shefi i qeverisë kosovare Albin Kurti ka thënë se qeveria nuk ka marrë vendim për mosmbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë. Do të thosha që qeveria e Republikës së Kosovës ka marrë vendim për mosmbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë, por e vërteta është se nuk ka marrëveshje paraprake që natyrisht se paraqet kushtin për mbajtjen e atyre zgjedhjeve që nuk është plotësuar. Ne kemi pritur një shkëmbim normal të letrave, të kërkesës së tyre, të trajtimit ton, mirë po kjo gjë nuk ka ndodhur. Bashkimi Evropian nuk ka qenë i lumtur me faktin që unë nuk kam pranuar që gjithçka të përmbyllet për brenda një letërshkëmbimi të sugjeruar ndërmjet zyrtarëve ndërlidhës. Kurti pati edhe një thirrje për serbët lokal. Më përmbajtëm që është mbajtur mbledhja e Këshillit të Sigurisë në Beograd dhe sot më erdhi informacioni që po përgatiten edhe protesta për pas nesër. Unë nuk mendoj që protestat janë të nevojshme për këtë çështje. I pari qeverisë ka theksuar se organet e rendit duhet të hetojnë pjesëmarrjen e pjesëtarëve të institucioneve kosovare si gjyqtare polic në takim me presidentin serb Aleksandar